Mbrëma teleshikues të televizionit Klan dhe mirë se vini në transmitimin ton të drejtë për drejtë si çdo javë në blu. Kemi pra mundësinë që çdo mesnatën e çdo të dielë të zbulojmë diçka më shumë për personalitetet më të njohur të artit, por edhe të fushave të tjera. Sonte do të ndodhë njëta gjë dhe unë ju uroj mirëseardhjen në studio sonte muzikantit, dirigjentit mirënjohur zotit Eno Koço. Mbrëma. Mbrëma. Faleminderit që pranuat që ndroni sonte me ne. Faleminderit juve që më ftuat. Sonë do t'ju kërkojmë të flisni për veten, pra të kujtoni çu ka ndodhur në jetë, aq më tepër të na i tregoni këto. A ju pëlqen kjo gjë apo? Pëlqen, të mos, jo gjithçka tregohet, po padyshim, po. Keni lindur në Tiranë një familje muzikantësh. Baba juaj ka qenë një bariton, ndërsa nëna juaj soprano e mirënjohur Tefta Tashko Koça. Çu kujtoni ju nga fëmijëria juaj? Lidhur me prindrit. Pak gjëra, pak episode kam, pasi ata vdiqën kur unë isha ende 4 vjeç e gjysmë isha kur vdiqë nëna dhe 6 e gjysmë isha kur 6 kur vdiqë babaj. Kështu që episode me ata i kam qështë vërtetat të turbulta. Po, pasaj, rojta, u rritës të tuash me hijen e tyre, dhe më thëmë, njerëzit që i këshin njojtë, njerëzit që i këshin pasur miqtë të tyre, kolegë të tyre, kështu që mësova për ta në përmjet të tjerë. Me gjitha të, si që tha dhe ju, prindrit të lanë në moshë fare të repra, kështu kujdes më tej për ju? Ato kanë qënë më ajo ka qenë periudhe pështirë. Them që duhet të ketë reflektuar, them që duhet të ketë lënë mbresa në jetën time të më vonshme, thella, do me thëmë. Edhe pse nuk ndjehen, si të është në atë mosh, po ato truri, organizmi, qënja, ngarkohet me ato gjërë dhe kanë qënë pështirë. Do me thëmë, kur ishin smurë, unë së pare jetonja me ta, kështu që edhe kur vdiqën, prapë ishtë një periudhë që shkoha për takonë në shpinë e fëmijësë, këtu në Tiranë, pas taj, duket isha smurë, edhe kam lëvizu në për këto senatoriumet e preveritoriumet e Shqipërisë, nga Elbasan, në Pogradec, në Korçë, në Tiranë, për sëri, periude vështirë që i ka e. Më keni thënë se në moshën 10 vjeçare, mësoni se kishit një halë pre në Rumani. Nga të regonin diçka për të, sa prezent të bë ajo, duke filluar nga mosha 10 vjeçare pre një të nëtuaj? Unë, në momentin që fillova, liceu artistik, dhe më thënë, moshën 7 vjeçare, këtu kisha 2 dajelarët e mi, me cilët, dhe më thënë, shkojnë herke njëri, herke tjetëri, kur filloj moshe e shkollës, kur vajtan konvikt, se në klasën e parë, dhe më thënë, sa për ishë në hapë konvikt i liceut artistikë dhe vajtan konvikt atje, po për pushimet, për të shtunave të djelave, dhe bëja me rafë, shkojnë tek njeri, njerë tek gaqë, njerë tek koqëra, për vite me rafë kjo punë. Nuk dinje unë për halën time, mësova nga Kostandin Trako, a ju këthuje nga Rumania, edhe më thotë që të kam silu një trikoleshi nga tetoja, i thoshim ne, jo hala, edhe tham, e ke nga, si është e mundër, pashmu, nuk di një gjithë të tilë, po, tha, kështu, atëre mësova që kisha një halë, ishte motra e babajt, edhe jo, si të vashkë, ishte i vetëmi vla që kishte, kishin emigruar bashkë nga
nga Boshtica kur ishin fëmijë. Ai ishte 12, ai ishte 9, shkuar në Rumani. U kujdes ajo për të. Qëndruar atje u rritën të dy, sigurisht ajo punonte. Babai tim, vllai i saj, studioj, punoj, edhe ajo gjithnjë kujdesesh për të. Pastaj në moshën e ushtrisë ai u kthye këtu në Shqipëri. 38-a. U njohë me nënën time, u martuam, pat një djalë që jam unë, dhe ajo nuk dinte gjë. Erdhi lufta, shkëputën marrëdhëniet, nuk dinte që bëheshe me vllain. Vonë duket, mësoj që vllai kishte vdekur, kishte lënë një djalë, edhe për atë ishte një habie e madhe, për mua sigurisht në atë moshë që mësova, kështu që filloi një marrëdhënie e cila zgjati vite me radhë. E takonit shpesh përveç korrespondencës me letra? Edhe korrespondencë do e mos shumë, po daja tim Koço e me rregulloi që të shkoj në Rumani për të parë në 1957-ën. Takova, kam gjeni sot që kanë shumë të madhë, se pash që është dashuria, dashuria e njeriu që i këtë afërt, edhe kur më rritë mbrapa, këtu e ndjenja si rezatonte, e di sa me përmallime, sa me dashurie. Ishi një sensacion krejtësisht ndryshe, dhe më thënë, edhe po. Pasaj, do mos, nuk ishe kaq lehtë në ato kohë të shkojnë në Rumani. U deshën shumë vite pasaj, të shkojnë për së dyti, më vonë, pasaj u bëjmë më e natyrshme, thonë që ky s'kishtë në një rezik të tu ashtë të tikin, të largoshën në Rumani, kupton të në ato. Kështu që, po, vajta, bile dhe monda, grueja, studion të në Rumani, unjojt, edhe ajo shkonde në shpi, edhe të uta, vajza, lindi, edhe ajo paras, një vit për paras të vdiste e halë. Dëmë thëmë, të gjithë kemi qenë. Do të ndalesha për sërit e kë muzika, me gjithse, le të themi, lidhja juaj me muzikën ka filluar që në mosh, që sa keni lindur. Por në moshën 7-vjeçare ju filloni studimet, pra për violin në liceun artistik. Dëshironit ju të mereshit me muzikën apo vinte në mënyrë organike? Jo, ashtu ishte, do me thënë që thonë që Tefta, nëna, e kishe lënë si amanet që djalin të bëjmë muzikante dhe pritesh i këtë moment që të vinte mosha e shkollës, bashkë me moshën shkollës ishte dhe konviktje dhe atëre, fillova shkollën duke qënë në zënës konviktor në ata kohë. Kishtë një periudhë këshu që erdi një tjetër teze nga bashkimin sovjetik në atë kohë, po a ishte një gjithë një saktej, andej, jo shumë e kërësish ishte në konviktë, po, atje fillova violinën, duheshë marrë një instrument, nuk është që unë dëshërova violinën, ashtu. Kjo ishte fillimi i... Ju shkoni mëtej në Leningrad për të vazhduar studimet, me gjitha të diplomojni në Institutën e Lartë të Arteve në vitin 1966, pasi gjatë periudhës e studimeve tuaja, prishën marrëdhëniet shqiptaro-ruse. Ju erdhi keq për këtë? Ishë njëre para punës një kënaqësi jashtëzakonisht e madhe, përse u bë se tu është sebeb daja tim Koço për të më quar në Leningrad atëre, edhe gjë e madhe shumë. Ndryshoj krejtësisht nocionin mbi jetën, mbi punën, mbi muzikën, mbi shoqërinë, mbi marrëdhënie shoqërore, gjithçka. Ajo periudhë, jo vetëm që ka lënë vrasa shumë të forta në jetën time, po them që duhet jetë periudha më e mbreslënëse, do të thosha. Ajo që transformoi gjithë idet e mia, qenien time. Atje mësova se si e sa vështirë është të bëhesh muzikant, e çfarë dedikimi do që të bëhesh muzikant, e çfarë përkushtimi, çfarë mundi, çfarë do e mos, shkolla ruse, e violinës, e gjithë shka ishte në pararoje, edhe sot e kësa e dite. Edhe
nga y nivel këtu shëmimi, atje befas, do më thënë, kuptohet. Po, për fatë të keqë, janë dhjen ato prisha e marrëdhënieve bashkimit sovjetik, ka ardhja gjithë studentave nga, jo vetëm nga, por edhe nga vendet e tjera që ish demokracive popullore, kështu që a ishte një fat kolektiv, do thosha, më shumë se sa individual. Shumë, për ta rrë keq ishte, po, si kishe që bëjnë. Me gjitha të, cila është mbresa më e madhe që ka lënë Leningradi, praj sa ju kujtohet? Gjithçka, gjithçka. Do thosha, më shumë ajo e formimit, të, do me thëj, ishin bazat e formimit tim si muzikant, mënyra si punosh, përveç që kisha dhe rastisi, që kisha edhe kolegë që u bënë më vonë, ka ishte famë shumë. Atje jetojmë në një dhomë me ta, jetojmë në një shkollë, në një klasë. Unë erdha, do e mos në Shqipëri për të vazhduar jetën time, ashtu si që ishim në atë shoqëri të mbyllur, kurse ata u bënë muzikantë, njerëz. Më e mend një violinist, Vladimir Spivakov, shumë violinist i madh. Salomon Volkov u bë një nga kritikët më të mëdhej të Shostakovicit. Maris Jansens, një nga dirigjentët më të mëdhej të Kosovës, ka qenë në Norvegji, e tash është gjithande kam takuar. Në, edhe me Volkovin kam komunikuar, për dhe me Jansensin kam... Edhe mbaj mend më thotë ky Jansens kur e takova në Leeds, në Angli. Kujtohet, them, oh, Albanis, thotë, zhutë ke zhizë, thotë, jetë e keqë, jetë e fështirë atë në Shqipëri. Kishtë edhe gjuar dhe ajë, dhe më thënë. Ja, por, Leningradi ishte i këtyre njerëzve, dhe më thënë, këta ishin ata që midis shumë të tjerëve, dhe më thënë, që vërtet ishin bazat, ishin figurët dhe meltar për karrierën time të më voshme si muzikantës. Ju vazhdoni përsëri studimet dhe këtë herë për dirigjimin. Pse dirigjimi? Po, dhe që ndodhi me violinën tuaj? Po, do me thënë, u ktheva, violina ishte, si thua, një gjë që kishe nisë duhet maroj. Dhe punoja shumë, unë nuk mund të shquesha si violinist këshu. Dhe gjithnjë shikonja, duhet thënë ajo që mbarova, 66-ën si violinist, punova në orkestrën e teatrit operës së baletit, u caktova, punova prove 6 vjet atje. Po, e ndjeja që se thosha dot fjalën time të plot. Më dukeshe që ishte një çik e ngushtë spektri. Kështu që kjo s'ka ndodhur vetëm me mua dhe me shumë muzikantë të tjerë, domethënë që nga instrumenti janë hedhur në dirigjim. Kjo është një pak a shumë ligjë. Do më thënë që të mund të bëhesh dirigjent, duhet të kesh kaluar, të kesh luajtur një instrument, të kesh luajtur dhe për një kohë të gjatë. Për një kohë, do më thënë që gjithë ajo mënyrë, ajo metodë, ajo mënyrën se si ti e ndërton një vepër në përmjet një mundi fizik, një praktike, me violinë, këtë rrasin konkret, ndimon pasaj më vonë se si mund të perceptosh, se si mund të ndërtosh një vepër orkestrale. Po, kjo ishte, punonja dhe gjithë një thosha me vete. Sjap atë që duhet dhenë, ka mundësi të japë. Me dirigjim janë të tjerë komponente, janë shumë komponente, më dukesh e gjithë një më dukesh e vetja sigur imbulonja ato të tjerat. Në më thënë, duhesh një njohje mire, historisë muzikës, e harmonisë, polifonisë, lëndëve, një seri lëndësht të tjera, dhe këshu që ju futa dhe njërë konservatori, për së dyti, fillove dhe një nga fillimi, pasi kishë mbaruar, dhe bërë dhe 5 vjetë të tjera, gjatë kohës që punoja në liceun artistik si mësues violine, bëra për së dyti konservatorin dhe mbarova për dirigjent. Dhe një vit më vonë ju emërohen dhe një vit më vonë në orkestrën radio televizion. Eksakt, do të thënë një vit më vonë emërohem. Punova këto 6 vite në lice, si dirigjent i liceut artistik, ajo më dha shumë dorë, do të thënë se bënja edhe praktikën, edhe studimin, edhe një farë laboratori ishte me nxënësit e liceut, do të thënë atje
gjithë bazat ato që lexoja bënja I në mënyrë praktike, si thua, I kontrollonja atë në licor. Dhe pastaj erdhi një moment që kalova në radio. Megjithatë, maestro, përveç faktit që ju njihni violinën dhe tha që kjo ju ka ndihmuar shumë, çfarë duhet një muzikant për të qenë një dirigjent I mirë? Thonë që janë 100 sende që duhen për të bërë dirigjent. E fundit fare e 100-ta është lëvizja e duar e gestikulacionit për dirigjuar. 99 të tjerët janë një mori gjerash tjera. Është vizioni. Është një urit e ndryshme që të kesh për strukturën, për formën, për historinë muzikës, për epokat, për harmonin, për polifonin, për solfeshin, për psikologjin, për mardhënjet me muzikantët, për qëfar nuk duhet të dish taktin. Ka libra për taktin dirigjorial, duhet t'jesh, ka qenë një epokë që ishte dirigjentët ishin më diktator, themi, epoka e viteve 30-40, pasaj filloi gradualisht të ndroj, nuk ishte më ajo mënyrë, do të thënë, e imponimit ashtu, ishte mënyra tjetër, pasaj filloi e bindjes, e logjikës, e aftësisë, e njërën tjetër. Do më thëmë, shumë gjëra, unë kur isha dirigjent këtu, në radion, do më thëmë, ishte tjetër mënyrë, tjetër praktikë, tjetër botë kuptim, tjetër vizionë, se si duhet të drejtuar orkestra. Kur lëviza, gradualisht, ndroj. Juftoj në këto momente që të shohim së bashku një realizim të drejtorit të fotografisë Vangjush Leka dhe të regjizorit Ilena Poloni, pra etydin që ne gjithmonë e quajmë si eshe stafi emisionit blu jetën e Eno Koçës. Shumë bukur e kishëm, mund të jemi bukur. Besoj, jo emocionoj. Shumë bukur me shumë. Për më tepër që të pak në pjesa pashë që rojët në një këngë të më mësue. Nuk e ti që vjen dërmën të kësa shini tërë këto momente. Kjo rikëthimi në skemë pikërgjisht vetëm pak ditë më parë. Që rikëtheu dhe në Shqipëri, pas disa... Për koncertin që kishim parë 2-3 ditë, po. Të e mos.
janë këto projekte që mundohem të organizoj, përpiqem shumë, do më thënë që të vi, do e mos këtu, të vi, unë doa të vi për fare, do më thënë, po gjithë një është aju hapi, do më thënë. Ne se flisim për këto momente shumë të bukura, nga një moment tjetër, nga një episod tjetër, nga një shëqyruar me këngën e Teftës. Edhe këto incizime mi ka bërë djalis, do më thënë, i ka riprodhuar dhe njerë, rikorektuar dhe njerë disjet dhe disjet viteve 30, edhe them që ka ndalë shumë bukur të shia, në dy kompakt disje, bëra bukur. Kështu që ishte bukur ilustruar. Do të ndalesha në një periudhë, do të thosha fatkeqe për artin shqiptare, sepse ju larguat në vitet e parë të demokracisë për në Angli. E para, përse morët një vendim për të larguar? Dhe pse pikërisht Anglia? Lidhë me këte punën e... Shqipëria, do më thënë, ka përduar gjithë një muzikant. Shqipëria ka qenë mbyllur, muzikantët kanë qenë të gjithë këtu. Kur filloj të hapet, njerëzit lëvizë, dhe kjo është, si të është misioni muzikantët në fundë fundit. Kudo në botë lëvizë, në shkojnë nga një vënd të tjetërin. Veçanisht këngëtarët operistik, dirigjentët, s'mund të ketë një punë stabile, më thënë, dhe mos lëvizë shdo të shedo mos. Për orkesën bëhet jo mirë i njëti dirigjent për një kohë të gjatë, më thënë, duhet lëvizje, edhe për dirigjentët bëhet mirë që të lëvizë. Po, pavarësisht, nuk ishte ky që, në më thënë, kur në 91-shin, ishim të ftuar të shkojmë në Angli, për të marrë pjesë në një festival, bashkë me gruan, ajo e luante koncertin Çajkovski për violinë, unë dirigjoja simfonit katërt Beethoven, tjetër, edhe një pjesë tjetër të programit, edhe rregulluam që në Teuta vajzat bënte një si pun master class ashtu. Në çastin e fundit mendova që djali sapo kishte filluar, kështu që shkuam të gjithë në Angli. Që të jem fare i sinqert për këtë punë. Unë nuk shkova me atë idenë që do rinja. Shkova, të regulloj fëmijit, këte po, grua si përqente, edhe unë kisha shumë dëshirë atyre të sigurojnë a shkolla, do më thënë një vënd, mund t'isha Anglia, mund t'isha një vënd tjetër, për do më thënë shkollë jashtë. Edhe ky ishte momenti, ishte rasti i mirë, mendova që do këthem shpejt, logarita 2-3 muaj, 4 muaj, dorë a dorës, erdhën punët në mënyrë të tillë që... Që qëndruat gjatë. Po, që do më thënë, që të ruaj një rezidencë, atje duhet rinjë e 2 vjetë, gjusë më gjera që si dim, do më thënë, se po të largosha unë, të largosha gjithë familja, do më thënë, edhe gjithë qëllimi ishte që të këta të shkojnë, sa për ishin reguluar në shkollat mira, në dy shkolla njëri, vajza në Manchester, djali në New York, e pasaj shkojnë i më vonë diku në jug, në Wales, kështu që mendo, ishim filluar këto shkolla private, të shtrenjta, ne s'paguajmë, se ashtu ishë po t'ishtë në një kuotë saktuar financiar në paguajnje, dhe befas, qëlimi ishte, ishin fëmijet, dhe ashtu do t'i, do përmbyse gjithë shka, kështu që ajo ka qënë periud dhe vështirë, ajo ku dëshira ishte për të këtyre, në fund funit, në punën që kisha, në vëndin tim, me kohë të reja, mendoj që do gjenja edhe më shumë vetë vetën se sa më përpara, dhe më thënë, po, them që, kështu e gjykova dhe, them që se kam gjykuar kej, nuk bëjmë pishman për këtë, dhe më thënë, kam patur periud të fështirë, që ajo periuda emi e 2-3 vjetëve, si të thuash, në ditë, gjersa, u lidhë më shumë me Universitetin e Lidhësit, jo më shumë e punë, se punë atje gjetëm me një herë, në e, po e gjendjes time shpirtërore para përgatitjes. Unë si isha nisur për këtë gjë dhe ndodha para një fakti që duhet të dinja si të veprojnja. Kështu që kjo ishte momenti. Se që në shprehur dhe në një intervjisë që kam lexuar në shtypin shqiptar para do kohësh, fizikisht në Angli, por me shpirtin në Shqipëri. Po kanë kaluar 12 vjetë që nga momenti që ju larguat dhe ju ende vazhdoni tjeni pra midis Anglisë dhe Shqipërisë. Ndërkohë që kam lexuar dhe dëgjuar që ju është bërë një ftesë
për është plakuar pra emri juaj shpesh, sepse ishit zgjedhur për të vendosur drejtori të teatrit të operas dhe të baletit. Po më tej, të paktën unë nuk di absolutisht asgjë lidhe me këtë çështje. Kjo puna e të qëndrurit atje edhe me shpirt. Kjo është absolutisht e vërtet. Do më thënë që në të gjithë këto vita ndej, unë që kurse vajta, mendova që gjë më mirë që të bënja është që të bënja diçka për muzikën shqiptare. Kështu që fillova të krijoj një si agjenci, të themi, që cilje muzikën shqiptare këtu, edhe ta promovoja në perëndim, do të ishte e para. Pata disa probleme, konflikte, nuk ran dakord me këtë gjë. Nëse njerëz që më kishin ndihmuar në fillim edhe kështu që isha në një pozitë të vështirë. E kisha me shumë pasion atë punë. E pash që murit me kokë si bieshe. Kështu që gradualisht hoqa do, megjithse kompozitorë shqiptar më përgjigjen. E fillova me pak kompozitorë, gjithnjë do të rritesh ajo punë, u përgjigj më njëherë, më dhan të drejtën e copyrightit, kupton? Kështu që vura re atë marrëdhënie të mira që kisha krijuar me ta gjatë kohës bashkëpunimit profesional, ata më përgjigjen më njëherë, që nga Çesku deri tek më iri u Vasotole. Pastaj pjesa tjetër atje, prapë me mendjen në Shqipëri, ishte periudha që u mora me një studim për muzikën shqiptare, e cila zgjati 5-6 vjet bashkë me para përgatitjen. Goxha. Dhe më thënë da jo, jetonja gjithë një me këngët, me njerësit, personajët, kryesisht të viteve 30, sa jo më interesonte. Dhe gjithë një, kur vinja këtu, e kam thënë, e kam shprehur, me një intervist, me një biset, me një njërë tjetër, dhe më thënë që unë s'kam ikur për të qëndrur ande, unë kam, dhe më thënë, në qoftë se bëm i nevojshëm, në qoftë se puna është, gjithë ideja është që mos largosh edhe të mos punosh, ose mos kesh atë, do më thë mos të take nevojnë dhe ti vjen të ashtë jetë troket në derë, kupton, duhet tjetë e dy anshme. Në këtë kuadër, duket ra ka rëndë në veshtë ministres që më telefonoj dhe më propozoj këtë gjë, do më thënë që unë nuk e dinja si ishin sa kandidate, ku dinja një po, sigurisht, aq më shumë me atë të anglisë që duhet, çdo gjë duhet të thënë pon, edhe do e mos edhe në thash e pranova, bile vajta, lajmërova atje në universitet, e thash, bjen keq, thash, po unë mbas pak kohësh, thash, do më duhet të largohem, sepse, kështu, ata u treguan shumë të njerëzishme që është puna e, jo vetëm kulturës, po edhe e ashtë, mos së ngutë, më thamë, shkoj një shiko, si që ndrojmë punë, dhe pasaj hajde edhe merë vendim. Dikush tjetër më tha, për edhe në qovë se do shkosh, me punën, s'pa ku mba orkestrën, edhe mundo t'i bësh në të dy kratë, kështu. Që shpune eksperiencës, edhe e vëndeve që kanë, edhe njëzve që kanë përvojët të tila. Kështu ishte. E vërtetë është që më morën telefonë, më tha që është punë mbaruar, dhe tha, do bisedoj me shefin tim, edhe që... Pra përgjigja ju e ka qënë pozitive? Përgjigja ime pozitive dhe oferta ishte shumë zyrtare, nuk ishte që një gjë kështu që... Këtë ju në situar goja, zja, poku në ishte një gjë e mbaruar, aqë sa unë... Nese, nuk... Ajo nuk... Nuk ka në një gjë, nuk prish në një punë, do me thëmë, punë është që s'mora, asot e kësa e dite, nuk mora një përgjigje, thëmë që shiko, kjo punë s'bëhet për këta është syje, sepse edhe zgjidhja si u bëbë, fare mirë, pa dyshim, unë e ndjej që do me thëmë, unë nuk do t'isha ta mamë rasti me i mirë, për shumëllë, rasti Zhanit është një rast me i, duke qenë këtu, duke, kupton, duke, i njërë nga, duke i prekur, gjërat më nga afrë, ndonë se lidhë me orkesët dhe me kore, dhe unë kam bashkëmishë, kam bashkëpunuar me operë, me radio, në vëthën trupat unë njohë, nuk është se ashtu, po, në fundit, jatë njëzi që qëndruan këtu, janë se figura më shumë, me atë tërë të telashe të mëdha që ka patur, me gjithë ato njëjarit të vështira, njërën tjetën, dhe të ashti,
themi atë që është. Ti që ke qëndruar në kohët më të vështira që ti ke qëndruar atje dhe vjen tash ti. Më kujtohen ca personazh nga e kaluar, domethënë që e thoshim në erdhi ky, gjeçur edhe u bën desha të bëhesh kryeministër, kupton ti? Domethënë kishte një nuancë domethënë që shkonte në atë mes. Kështu që por unë jam gjithnjë i hapur në këtë drejtim dhe kam dashur të punoj në vendin tim. Dhe jam gjithnjë syçelur për këtë punë, një vend që të më shkohet, të na shkohet të dy palëve. Do të ndalesha tek ajo periudhë që e përmendët dhe ju pra në Angli, ku ju keni punuar, keni bërë pra disa studime në lidhje me muzikën qytetare, lirike qytetare shqiptare të viteve 1930, ku jeni shprehur se në studimin tuaj e theksoni se muzika qytetare atyre e viteve zë një vend shumë të rëndësishëm në historinë muzikore shqiptare, veçanërisht në atë të shekullit 20. Përse dhe, që lloj këngësh janë këto të kësaj periudhe, të këtij studimi? Ashtu është. Studimi im është vendosur në vitet 30. Është një fenomen unikal. Jo vetëm shqiptar, po do të thënë, nuk e di, s'po them botëror, se nuk i di unë të gjitha vendet e botës e historitë. Po them, ç'është ky fenomen? Do të thënë që muzikantë të ndryshëm, këngëtar, që kishin lindur apo ishin rritur jashtë shtetit, vinë në një kohë të caktuar, në vitet 30, Maria vjen nga Graci, Tefta nga Franca, Ciku nga Italia, Antoniu nga Rumania, Lola nga Sevastopoli, Guraziu nga Italia, Truja nga Italia. Do të thënë, gjithë këta grumbullohen, si dalë ndyshe, e di që në një stim të caktuar, dhe vinë në Shqipëri për të, pasi kishin mbaruar konservatore në vendet e dyre, mund të qëndrojnë atje, mund të studiojnë, mund të bëjnë karrierë, vinë me atë gjesin e madh, me atë bindjen e madhe, me atë, të më thënë, është vërtet një fenomen jashtëzakonshëm, ky ajo ndjenjë patriotike për ta bërë Shqipërinë në vitet 30. S'kishe 20 vjetë që ishe shpallur independenca, pak më shumë, ishte do me dhe koha e mbretit zog, dhe vinë këta, dhe ajo që i bashkoj këta, këta kishin kulturat të ndryshme, shkollat të ndryshme, si shtash, rritur në përvëndet të ndryshme, ishte që diçka duhet të këndoj njësoj, dhe ishte pikërish kjo këngë, këngë qytetare. Po që është kjo këngë qytetare? Këngë ato që ne i digjëm tërë ditën në televizor, kënduar nga njeri nga tjeti, po si dim të mam nga e ka originë, sa thonë, pak si një gjënë, si orientale, sa thonë që jo më këshu janë, vjenë si slavë, ose këshu. Këto ishin këngët qytetarë, tradicionale, do e mos, që këta këngëtarë, bashkë me aranjatorët me përpunusit e tyri, i morën këta këngë, edhe filluan t'i kultivojnë, t'i këndojnë. Ati ku fusë një rosinin, verdin e njën tjetë, filluan të futën edhe nga këto këngë. Do më thënë, që kjo këngë të këndoshe, do e mos duheshe për shtatë të zërit, të sopranës, të tenorit, të baritonit, këtë dihunë si. Do më thënë, nuk mereshe me njerash, deshte një loj lëvrimi, deshte një loj përpunimi. Dhe, ky proces që filloj të bëhet, do më thënë, në mënyrë pak spontanë, mori gjithnjë edhe më shumë vrull dhe u kryua një epok, në fundit, arti muzikor shqiptar i ekzekutimit ka filluar me artin vokal, kjo të duhet haruar, me thë. Dhe këta ishin të partë muzikant profesionist që vinë nga jashtë dhe jo vetëm që solën kulturën që ku vendeve ku kishin studuar, po kënduan këtë këngë në stilet të ndryshme, me nga botë kuptimet të ndryshme. Prandaj, unë e pash shumë të rëndësishme, bile, e pash kaj të rëndësishme në këtë libër që kam bërë, këtu e kam, që ose mblejoni vetëm një loj, kështu, pa tjetën, demonstrimi të në një, që për patu një ide që janë këto këngë, unë bje, nga që zëri im nuk është, me gjithë se i kam patur të dy prindrit, i kam patur këngëtar, unë nuk kam në një zë që të shquem, po
Pra... Violina mbase do të kishte qenë më ashtu, edhe është një këngë ta zëm, të gjithë e njojnë, e di? Të barë, kush nuk e një këtë këngën Shkodrane. Një tjetër këngë, për të kryuar një ide, që janë këto këngë? Ja. Një tjetër, këngë nuk i bukurisë, shpinë ma kishe një ceraj. Do t'i lutem vajzë kojë shisë, letë na presin pak një atë manë. Ta shi thot, do t'i bajë rigja kom shisë, prapë shfutur fjalla turke. Në ato vitet, vitet 35, 36, do t'i... kishte tendencë për të futur fjalë shqipe. Shu vjen koha, do më thëmë. Edhe fjalët janë shumë të bukura, një tjetër këngë po. Shkodrës. Shumë shkurt për të krijuar një ide se ç'është një këngë të themi e Elbasanit. Kush nuk e njeh unë o ty moj të këmdasht? Këtë varianti popullosht. Edhe Baki Kongoli, Tefta i shkruajti Baki Kongoli, tha, a mund ta bëjmë këtë notën akute? Po si tha ai? Pse jo? Do të thënë, ky ishte bashkëpunimi që bënte midis këngëtarit edhe përpunuesit, aranxhuesit. Ai për kishte përpunuar këtë këngë elbasanase dhe ai bashkëbisedimi midis tyre, marrveshja midis tyre, bënte që kënga të ndryshonte nga pak, ti përshtatesh këngëtarëve lirik, ti përshtatesh zërit të kultivuar, zërit artistik, do më thënë, jo të qëndër, pra nda shtoheshe në një, si thuash, në një notë më lartë, se i shkonte dhe sopranës një gjë e tillë. Apo fjala vjen, një këngë beratë, se e bukur. Tjera. Dhe një tjetër këngë, do të them, kjo është dy këngë të Shkodrës, themi, një këngë Elbasan, një këngë e Beratit kjo, dhe në një këngë të Korçës, për shumë një këngë e Korçës para këndohet shumë, qelni ju më lule. Po, edhe këtë e kam bënë. Antoniu e ka kënduar me një gjerësi
me bukurit veçantë këtë këngë. Ka incizime të atyre viteve që janë vërtet të mrekullueshme dhe unë i kam vënë se ky libër vjen bashkë me regjistrime të gjithëve, të Cikos, të Trujës, të këtyre këngëtarëve të atyre kohë, po që tamam kjo e fundi, Qeli më lule është një nga perlat që Antoni ju këndon. Ky është një libër pra në të cilin nuk keni shkruar në versionin shqip të tij, nuk e di atë në anglisht e kam parë. Më të rojë që vëmendjen që ja dedikoni prindërve tuaj. Megjithatë, libri është botuar edhe në gjuhën angleze. Madje tashmë është në shitje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më lejo ta korrigjoj pak këtë gjë. Po. Ai është futur për botim, ka dalë në shitje për të pronotuar, jo në shitë të lirë, e pronotojnë me anë të internetit, bëhet zakonisht kjo. Me i datë si është pritur dhe tani, si po shkon kërkesat për këtë libër, interesi për të? Nuk e di, po fakti që ata marrin për si për ta botojnë gjerë tash i ka kaluar në për shumë duar, do me thënë, veç asaj punë që u bënë universitet me profesorat, me njërën tjetë që, atje, kur kalojnë Amerikë, kalojnë për gjitha ta të tjerë, gjitha ta profesorat të tjerë që janë specialiste etnomuzikologjisë, edhe njëri pas tjetërit, edhe ata kanë vrejtjet e tyre, vrejtjet, sugjerimet të tyre, sigur të ashtojmë këtë, të heqim këtë, dhe zjati shumë që shumë, aqë sa u bë pak i mërzitëshëm, dhe më thëmë, por, mbase për më mirë. Një gjë është gjë e rëndësishme që për muzikën shqiptare shkruhet, po kryesisht nga të huajt, ose vetëm nga të huajt. Më thënë, në këtë rast është rasti që shkruhet nga një shqiptar në anglisht. Dhe gjithë një vëndas i di problemet më të mirë. Edhe ata është një etnomuzikologe amerikane që ajo mbulon gjithë diksionere, gjithë fjallore, gjithë këto për Shqiprin, dhe ka ca të dhëna, ka arritun ca konkluzione, jo shumë të sakta. Mi pa ata kanë dominuar, ata patronizing, i thot, është një fjallë që do më thënë që vërtet e kontrolojnë, do më thënë kështu. Në këtë drejtim, do më thënë, më duket mua si kur i bëjnë ndër vëndit tim, kulturës tonë, se këtu ka muzikologë të mrekullueshëm, Ramadan Sokoli, Sokol Shupo, Vasotole, e të tjerë, do më thënë që, por, duhet e kontakti. Ky është prandaj e një konsideroj të rëndësishëm. Ju keni botuar edhe librat të tjerë, po më të rejtë shumë vëmendjen, libri tituluar Tefta Tashko Koço dhe Koha e saj, cilin nga dedikoni mama suaj. Si shfaqe Tefta Tashko? Jo, nuk ja dedikoj atje. Ka që një libër i sen files vite shumë, 20-30 vjetë shkuara, po kjo ishte thjesht një përmbledhje të gjithë dokumentacionit, të letrave, të bisedave, të shkrimeve në për gazeta, të kujtimeve gojore, i përmbledhja të gjithë, sepse ç'është e vërteta, me gjithë dëshirën e mirë, me gjithë kujdesin që u tregua gjatë periudës totalitare për Teftën, Tefta u vlerësua, u edhe mbi vlerësua, në kuptim që heroinët, duheshin heroinët të tilë, kupton, pak romantik, do me thënë, unë u shkruajt një tregim nga Shuteriqi, u pasua me një film, u pasua me disa piktura, skulptura, me një tjetër film, dhe filloj të ndryshoj pak portretin saj, u zgjat nga shtati, si tu ashtë, u bëme hol, u bëme delikate, një ndjerë, që, kurse në këtë librën ti mu, them, ato gjera që janë realisht si janë, dhe më tënë. Dhe më në, që nesër pas nesër nuk japë interpretimin tim, këtu është fjallë, nesër pas nesër në qofë se dikush do të, nuk e di, ka ndërmënd, fjallë e vjenë të thotë 2-3 fjallë, në këte i gjenë dokumentacionin të përmbledhur sakt, pas një loj lëvizje, pas një loj fryme euforike, pas një loj
ku e di unë, nuk është fjala për shtrembrim, por domethënë një është thjesht ashtu siç është në të gjithë. Prandaj ky është një thjesht një libër modest, po me shumë mund, domethënë në atë të përmbledhjes, në materialin që është përmbledhur, domethënë në këtë kuptim edhe kam dashur që të jem shumë i kujdesshëm sepse duke qenë djali, mund të thonë që e kam burur, themi ose e ka, kupton? Kështu që kam qenë i kujdesshëm të jap atë informacion që nevojitet edhe të jetë sa më sakt. Mirë, atë më konkretisht, si është Tefta Tashko Koçë në këtë libër në sy tuaj? Them të drejtën, përpara se të shkruaj një librin, them që nuk e kam njohur aq mirë sa kur fillova të shkruaj, se fillova të lexoj korrespondencë. Unë s'kam vënë një pjesë korrespondencës që është shumë private, që shkruajnë Tefta të shoqë, ajo ishte në Itali në atë kohë, babajti, sepse ka, kupton, biseda, ngjarje të asaj kohe, kupton, edhe përmendë njerë se nuk e ishte edhe koha Italisë, ishte Larusoj, ajo që ishte në radio, ishte Bubani, kupton, si që kanë artista, do më thënë, ankesat të zëmë, pse unë kështu e një në tjetër. Ka të sa gjera që unë ato nuk jam në. Ato në basët një periude të më vonshme, ato do të mund të përfshien, po për momentin, si ka qenë, them që ka qenë patriote e madhe, dhe më thënë të drejtën, patriote e madhe. Ndo dhe i kundër ta, ajo ishte ande jetoj të rjetën, erdi këtu. Unë qëndrova këtu, edhe u largova. Prapë misioni ishte njëjtë. Misioni ishte njëjtë. Prapë Shqipëria është baza. Ja të këshojmë disa foto. Jam i vogël. Për të cilat mund të tregojmë diçka ndoshta për momentin. Aty janë nga këto fotot familjare, si të nxjerrin të gjithë kur janë fëmijët e vegjël ashtu edhe. Do të ndalesha përsëri tek Anglia, pra aty ku ju më mentalisht keni bazën kryesore. Konkretisht, cila është puna juaj në Angli, me çfarë merreni ju? Kemi dëgjuar, kemi lexuar shumë gjëra, po. Atje punoj në Universitetin e Leedsit. Kam një titull sigurisht, kam një dhomë të vogël që mban atë doktor Eno Koço, atë emrin tim. Jap orkestrën, për cilën më duan ata të më kenë atje. Ky është baza dhe shoqërohet edhe me disa lëndë tjera, kam një klasë dirigjimi me shumë veta, siç e kanë atë jo individual një për një, siç është këtu, po andaj kanë një lloj tjetër mënyre, domethënë një grup 15-20 dhe mëson. Dhe ajo që shton pak në rrog është klasa e performance, që e thonë ata, dhe më thënë, ekzekutimit, ku të gjithë këta instrumentistët, violinist, trompist, timpan, jazz, qartë të duash, luajnë dy herë në javë, ne gjykojmë, dhe më thënë, ky është profesion, thjesht muzikë praktike, dhe më thënë, me atë që jam marrë këtu, merëm atje. Këtu jam marrë më pak me student, atje merë me student. Po, studentët janë ata që vinë nga katranë të Anglisë, nga vëndet e tjera, se kanë lidhje, Anglia ka shumë me Amerikën, me Hollandën, me Leipzigun, dhe më thënë, janë disa dhe Weimarin, do të osha. Ta që kanë filluar edhe me Bolonjën, dhe më thënë që shkëmbejnë studentat, shkojnë Anglisë, vinë këtej. Kjo është, dhe mos, është punë me përgjësi, se ati së të mbanë njeri kështu thjeshtë, u e mbrove në punë edhe pasaj, këtë në paracitë është të mirë mëgjesë dhe ikën, ati e detyruar të rish, jo vetëm të rish, po gjithnje je në vrojtimin, ka një loj tjetër vrojtimi anglezit, ka tjetër botë, ka qënë mbretëri, imperatori e madhe, ka mbajtur gjusmën e botës, ka një mënyrë se si e vrojtojnë, do me thënë, edhe individin edhe në mënyrë shumë të çuditshme, do me thënë, qëfar duhet, qëfar... Ati ka kritik njërë, sa që për koncertat do bëj kritika në dalin gazetë, në qofë se të një herë, dy herë, të zëmë, së është kritika e mirat edhe, fillojnë e lëkundet edhe. Janë raportet që apin studentët, assessment, më të nga, ti shkruan për ta, dhe ata shkruan për ty, dhe i botojnë në internet. Si kanë qënë shkrimet të tyrë në përgjithësi për një? Po, fakt që më kanë bajtur, më të unë, neve, mbaj më një Gjermane, më thot që vjen atje dhe më thot edhe kur, në diqka i thosha në orkestrë,
duhet ta mbash pak edhe humorin, mbash pak atë si të thuash atmosferën të jetë gjithnjë e këndshme. Kjo është një nga domosdoshmëritë, jo të bërtasësh. No. Duke ajo bëri një kështu, unë e njoh këtë stil, më tha, njoh këtë stil, thë, kjo është si janë nga ana jonë, domethënë ishte një Gjermania demokratike, domethënë kështu, domethënë duket pas kemi të gjithë ne të lindjes në një sistem të caktuar, kemi gjëra që kemi të përbashkët, a e di? Edhe një tjetër muzikant këtu, miku im, thot mo, po të vishë në një tjetër, edhe njëra shu fort me diktaturë, dhe më thënë, ta mbash orkesin që të... Mirë po, unë them të drejten kam dyshuar se bëj do të matë punë, me atë mënyrë, dhe më thënë. Them edhe duhet arritur që rezultatit arrijet në përmjet një loj, tjetër loj mënyrë e komunikimi. Se ndryshe të smut veprosh, ndryshe këtu e ndryshe atje. Ta shqe unë u bën ka gjivit atje, do të bëjt si që bëjnë atje, e jo si këshus. Se po të bërtasëm, me heqin që të nesëm nga puna. Apë. Do të qëndroja të këpyryda kur ju keni qenë shumë aktiv pra me orkesën e radio televizionit shqiptar, me cilën keni dhënë shumë koncerte brenda vendit, por edhe disa jashtë Shqipëris. Pra. Cili është roli një dirigjenti në orkesër? Pa dyshim është shumë i rëndësishëm, shumë i rëndësishëm. S'ka dyshim që është. Nuk është thjesht dirigjimi, është e gjithë shka, dhe më të thënë, është mënyrën si e ndërton punën, mënyrën si bënën provat, mënyrën si programin që zgjedh, qëfar i pozon e prorve të tu, drejtorisë, a ministrisë, a ku e di unë si një tjetër, do më thënë, forca argumentimit. Shumë e madhe, do më thënë, kjo, është gjithçka, nuk është thjesht marrëdhënie, domethënë bëhem më mirë këta, po ku e diun ato kërkesa të themi muzikore, si duhet stilistike. Ajo është për kusht në kushtet tona, është janë një seri gjëra të tjera që duhet dirigjenti të tij. E në këtë drejtim mendoj që ka shumë për të bërë, e di. Në ato kohra ishte si thash, ishte gjithë sistemi i tillë autoritar, edhe dirigjimi s'kishte pse bënte përjashtim. Ka e punë, kështu që bëhesh se tonti kishte një pasor të ikin nga puna. Sot s'ka të tilla gjëra. Por kam frikë se është pak keq kuptuar marrëdhënia dirigjent orkestror, në përgjithësi jam orkestër si vepron orkestra. Duket kjo demokracia ka sjellë shumë të mira, po demokracia në orkestër s'para ka gjithë një gjëra të mira. Do të thënë se orkestra është si një Shqipëri e vogël, ku ka, si të thuash, nga vende të ndryshme, nga veriu në jug, me besime të ndryshme, me kultura të ndryshme, me parti të ndryshme. Dhe përpara te ke kupton të një mini Shqipëri të themi. Dhe tash duhet që të gjithë këta me vizionet të ndryshme, me mendime, duhet në fund të fundit të përbëjnë një unitet edhe të luajnë së bashku, se çdo mendim individual, çdo lloj qëndrimi, kuptim personal, të themi, e prish atë punën në orkestër. Për këtë ka nevojë orkestra. E unë e gjej domethënë mbas edhe nga krahasimet që bëjmë atje në mënyrë atë arin fare urt. Sikur budallëk të them, dirigjenti, do të thënë, e mbaj shënim, dhe ka mënyrë se si të lëvizin, të heqin ty në qofë se ti ka thënë një herë, dy, një budallëk, për së dyti, për së treti, kupton. Po, nuk protestojnë në qas, nuk mund të protestojnë, nuk lejohet. Këto janë marrëdhënie. Dirigjenti thot, duhet bëra e punë, dhe për njësi klima duhet jetë e qetë, në mënyrë se qetë është edhe për nervat mirë, edhe për gjithë shka është mirë, zhurma, ato replikat, e të tila ka. Po si e keni arritur ju marrëdhënien? Si e keni ndërtuar marrëdhënien me muzikantët? Përveç lidhjes së vetë me çka atje që është muzika dhe qëllimi për të bërë një shfaqje të. Kem të drejtën, në fillim kishte më shumë zhurmë, drejt fundit këtij koncerti të parë që bëm, më pak pati. Domethënë, pash një lloj progresi në këtë drejtim. Kam dhe një koncert tjetër tash, që është më me pak ditë, me program më të vështirë, më i ngarkuar, nesër, apo sonte se ashtu, nuk e di, ka kaluar 12. Sonte është. Atëherë sot më mëngjes, po. Edhe ja.
duhet krijoj, duhet mbi gjithasht të imponohesh me njohuritë që ke. Ajo është njerëz që mos, në qoftë sa ta shikojnë që një dirigjenti vërtet di shtot, e redukton provën në pak kohë, në qoftë se është i qartë me lëvizjet e me njërën tjetën, plus ato që, kjo ndihmon shumë në marrëdhëniet gjatë prova. Po nga në njerë, ata kanë dëshirë atë hedhë në një këshu, batutë në një për të krijuar. E nga në njerë janë të nevojshme ato, sepse nuk mund të rishë tërkon ashtu, dhe edhe mërzitesht. Orkesta e pranon këtë, her pasere batutën, humorin, një qeshje kolektive, dhe me njërë në basasaj, vetë përsëri, qëtësia dhe. Përqëndërim. Ja, kështu. Ju keni dirigjuar shumë vepra simfonike, por njëkohësisht të paktën në periudhën përpara demokracisë edhe festivale. Pse ka një dallim midis preferencës për të dirigjuar një vepër simfonike, një vepër operistike apo dhe muzikën e lehtë? Ndihet që ka një dallim, ndoshta jam i gabuar, dhe jo, realisht profesionalisht ka, po në preferencën e një dirigjenti, në preferencën tuaj. Jeni absolutisht sakt në këtë që thoni, këtë observim. Në fakt, orkestra e radios, orkestrat e radios që ka dhe në lindje, që nga Moska, në të gjithë këto vëndë, në Rumani, Poloni, kudo, Bulgari, edhe, pa dyshim, këto që njojmë tashi me RAI, me BBC, Radio Televizion Francese, apo, këtë një, Deutsche Rundfunk, që janë këto. Të gjitha këto orkestrat e radios kanë specifikat e tyre. Për para, kur kishin sistemet të ndryshme, njëri sistem, të themi socialist, tjetë sistem kapitalist, me themë, thojnë za këto, prapë se prapë, këto funksionojnë si orkestra, radiosh, dhe orkestra radio ka një mision të përbashkët në fundë-fundit, do të shërbej radios. Shdo me thënë të shërbesh radios. Do me thënë, edhe keneve, kur formua orkestra radios, u formua për dy qëllime në atë kohë, të bënd të festivalin e radios, që duesh një festival, njerëzit të gëzoheshin, të dëgjojnë këngë të bukura, këngë bëshin, po s'kishte një, dhe të regjistronte sinjale, rubrika të ndryshme, kështu, programet kishin nevojë, programet e fëmijëve, programet sportive, sigla, në më thënë, me një qëllim modest ishte, gradualisht, u shtuan filmat, u shtuan muzika kombëtare, dekadat, u rritë dhe më shumë e punë, jo vetëm që ekzekutoheshin këto vepra kombëtare, po më thënë, regjistroheshin të gjithë, ishin të imponuar, do t'i regjistrojmë se zbëndë, po më thënë, s'kishim, kemi incizuar dhe muzikë të dobët shumë, jo të dobët, po farët të dobët ishin të detyruar. Ashti, kaloj nga një ekstrem në tjetër, nga atë që bëjmë gjithë shka, nga atë që zbët, hiq, po më thënë, s'duhet haruar kjo nocion që orkestra radios duhet prapë të regjistrojë. Dhe unë di që në këto 10-12 vjetë, dhe më thënë, jam gati minimale ose hiq fare, dhe më thënë. Në këtë drejtim, i ka humbur si thua një gjymtyr orkestrës radios. Pra i ka mbetur puna e viteve për para 90, por tashmë, diku ka humbur puna e këtyre viteve më tej. Po, ashtu është, tamam. Por shtuar kjo që bëhen koncerte, po dhe koncerti. Jo, në sensin historik të arkivës. Po, në sensin historik të arkivës. Jo, ashtu është, tamam. Sepse vetëm, tashi, në sensin historik të arkivës është vetëm arkivë televizive, tashi, sa jo radiofonike, me të cilë, në fund, regjistrimi është pasaport e orkesës. Në qovë se ti nësë pase, do që këto orkesër, të themi, ta marë, të bëj një, të interesome, ta marë në Angli. Në bëj një turne, pase jo në Londra, e këshu, po ka vënde ku mund një festival. Gje e parë që kërkohet, do kërkohet një incizim të orkesës, një regjistrim, atë duan të dinë ata. Edhe gjitha këto e propagandojnë, këtu bëjnë në radio, si thashtë, edhe në lindje dhe perëndim, kanë disjet, kanë, ajo është e detyrushme. Dhe bashkë me to vjenë, si kuptonë, gjithë sistemi i regjistrimit, inxhinieri zërit, aparatet, që edhe ato për vështirësit ekonomike, për, kuptonë, periudë dhe tranzicionet, shumë gjera kanë betur me ato të vjetët, ose s'ka gjë hiqë, dhe më thënë. Po, kjo është orkestra, dhe më thënë, duhen regjistime dhe duhen këte regjistime të tashë. Pi është diku, të thuash, kjo është orkestra. A tëra, ju e digjonë, e thotë, po mirë, këshu kemi përdera ato kohra. Erdi një francez,
dëgjoj orkestrën e radios, mori incizimin dhe naftoi në Francë. Nuk u bë për arsye të tjera, po domethënë regjistrimi është një domethënie. Kështu që duhet me domos që në një mënyrë do të thosh au ti rikthehemi kësaj gjë. Keni dirigjuar shumë vepra dhe me orkestrën e teatrit, operës dhe baletit. A ka ndonjë ndryshim të mundshëm midis orkestrës simfonike, teatrit, operës dhe asaj të radio-televizionit? Dhe nëse po, cili është? Janë dy institucionet ndryshme. Njëra bën opera, tjetra bën muzikën simfonike, po themi, në më thëmë bashkë me të tjera që bën orkestrë e radios, bën dhe festivalit, bën dhe të tjera derivate, po të ashtu. Me gjithë se të ashtu është zëvëncuar dhe me këto mund instrumentet elektronikë që janë këshu, po. Kursa jo bën operën, baletin, do e mos kanë specifika, edhe dirigjentët bile specifikohen në këtë mënyrë, dhe ka një dirigjentë që njohin operat shumë mirë, sepse të njohësh operat nuk është thjesht njohësh muzikë, për njohësh këngëtari, frymarrjet, stilet, i bën sugjerime, një. Sot e kësaj, sot, në ditë të sotshme, dirigjentët i bëjnë të dyja, bëjnë dhe njërën dhe tjetërën. Po do më thënë, kështu ka qenë tradita. Kështu që, duke qenë dirigjent i radios flasë edhe në ato kohëra, unë kam pasur gjithë një interes për vokalin. Arrita të bëj dy opera gjatë kohës që isha këtu për parë 90-s, 91-shit, me opera, po kam bërë shumë e shumë incizime me këngëtarët lirikë. Shumë incizime me këngëtarët lirikë, do më të që janë prapë të gjinisë operës, operistike, do më thonë, dhe që arishtë me të gjithë. Së po për në mend emrat, sepse në zora një ditë një listë dhe dorën rreth një 22-23 emrat të ndryshëm, këngëtarë, me shumë repertorë. Shumë, kjo është specifik. Duke vajtur andej kam pasur mundësi më shumë të drejtoj opera, nuk flasë për kovëngartët, anti për opera të ashtu, por bërën dhe lokale të atyre zonës ku jam unë, edhe në universitet bëjmë opera, të ashtu bëjmë një opera bilet të Dvorakut, që asë ishte premier britanike, erdhën nga Amerika, nga Qekoslovakia, nga Republika Qeke, ambasadori, dhe më të thënë, sepse bëshe për herë të parë luashe një opera Dvorakut në Universitetin e Lidhur, drejtuar them nga unë edhe nga stafi atje. Dhe më të thënë, plus që kam bajtur dhe me gjerë para 3 vjetësh, dhe më të thënë, kam pasu kontakte me opera Tiranës edhe ajo ishte dhe viti si me i sukses shumë, sepse ishin atët vit bëra tre opera, me një bërda një periude shkurë pasaj, për arsye shkëputa dhe nuk mundat të shkojme do të në opera. E shumë interesant të këto pyetjet profesionale, në gjallën kureshte, por për fatë keqë, mund të rinim gjithë natën dhe zdo të nejmë afton, të unë iftoj në këto momentet të shojmë disa momentet fotografuarat jetësuaj, dhe të përcjellim emocionin që kryen kujtimin që kanë tek teleshikuesit. Shohim foton e parë. Po, të që unë jam mësuar me këto, po. Jam bashkë me nënën time në duart atje, e saj edhe unë i vogël. Sa vjeç mund keni qenë këtu? Po, këtu është fjala për muaj, besoj se sa vjeç. Nuk e di. Muaj du t'jene 11 muaj, për duke si kur shkrua nga mbrapa 11 muaj, për duke. Ja, kështë si shto fëmi, të gjithë ka, kështu fërrafit, nuk është e me qantë. Bukur është, po. Bukur sepse unë spatat të tjera fërrafi me prindit. Në këto drejtim, po, merë, vlerë, me kërë. Këtu jam me gruan time, kemi dalë në Pogradecë. Kanë qënë fillimet, besoj, e? Fillimet, po, ishë me fëmi më duke ta dhe, ishë me një fëmi, po, ishë me të utën. Shkojmë për edhe ato dy mjelmat, rastisht kanë dalë ato mbrëma, po, ishte verë bukura, e mbajmë mëndë për mirë, atë verë, po, gradecë, shumë bukur. Edhe bile këtë fotografie nuk e kam në Anglije, kam vetëm këtu, dikur një fotografie vogëlë. Êshtë për ta marrë me që ma kujtuat. Ky është momenti i doktoraturës, atje bëhet me shumë ceremoni, si që kanë anglezët me një procesion, me një, edhe ky është vice chancellor, i thonë ata, vice kancelari i universitetet, dhe jepat diplomën e doktoratës,
momente kështu që fiksohen edhe... Mbaj mend kur isha I vogël shikoja Shostakovicin që kishte nga Universiteti Oxford, Cambridge. E thosha sa bukur duken tashti. Kam unë një fotografi të kësaj natyre. Bukur. Oh, këtu jam në Boboshticë. Sa herë që vi në Shqipëri, s'le pavajtur në Boboshticë. S'le vazhdimi shkoj. Është fshati nga kam origjinë e babait, domethënë. E ka me mustaqe, që është kushëri tim. Edhe vetë atje, hapen dhe rakimani zakonisht, fillon dhe pi atje zakonisht, e di se shkon edhe harron si kthesh, sepse vepron rakia e manit edhe e humbet mas një një orë, edhe më të thëmë nuk di se ku je, si je, po krejsia shtohet edhe ngjarjet zbehen, në di. Edhe lagosh me një shishe, s'di se kushta ka dhënë, po është shumë krejsia e madhe atje. Edhe atje janë Boris Plumbi, Josif Minga, shikoj, Po. Djali tim, po, edhe genti është atje. Me ata vetë zakonisht shkojnë në Korçë, ata me makinën e në njërit, e aktyre në Borisit, të Josifit kryesisht, kalen një pjesë të kohës atje. Këto janë nga, kjo është një fotografi familje, ne kemi bërë shumë koncerte familjarë në Angli, shumë. Në më thënë nga një vënd, këtë tjeti nga një vënd, dhe së fundi, koncerti fundi kemi bërë, umblodhe një 400 pound, se këshu është ajo në blidhe të ben këto koncerte dhe bami qërësis, edhe dueshe, do më thënë që të blieshe diçka për Shqiprinë, edhe mbaj mënd që shumë me nduam qëra mund të blieshe, atë blieshe kalama, atë blieshe në kështu, dikush atë anglesë dhe thonë, Opteloj, ato janë personale më mirë, blej libra dhe blem, flasë në emët familjes, simfonite Brahms, të gjitha të reja, dhe I shkuon dy, tati të opës dy radios, po në një nga këto koncerte, bile, këto koncerte bën, që të nëjë bën jetën më të letë në Anglisë, sepse atë vinjën edhe nga këta, si që kemi deputetët neve, ata e qënë MP, atje, Member of Parliament, dhe ata vinjë njerë një laborist, njerë një konservator, vinë në këto koncerte tonë dhe kur u desh momenti ata ishin shumë të gjinqëm, dhe ta mamë të cila koncerte kështu. Të uta këndonte, genti në violin, monda në violin, unë fillimisht edhe unë, ja, kështu. Në pasaj, në më dhe me violin pasaj tashmarë, pritë më mirë me ashtu, me muzikanë, me orkestrë dhe, nuk e kisha ishtë që shtiri, I bëjnë një thirje, I bëjnë gjirin, në co pletër për studentës, kush do të vi, në filan datë, në filan vënd, për bëjnë koncert, zakonisht ati bëjnë shumë pak prova, këtë ka Anglia, vërtet edhe për të gjithë Evropën, dhe më thënë, base dhe botën, dhe më thënë, bëjnë shumë pak prova, jarë zakonisht pak prova, dhe më thënë, muzikantët mësojnë që të absorbojnë shumë shpejt. Nuk janë kush e di se çfarë për të bërë këta muzikantët e këtyre grupeve, po kanë këtë mënyrë në asimilimit më një hershëm. S'kan ko për të humur. Ne bëjmë shumë prova bëmë. Edhe ko e humur me edhe me fjale me njërën tjetën. Edhe prova bëhet edhe me fjale, andej, dhe më thënë, kuptim me fjale, jo fjale nejë, dhe më thënë që pajrën shumë instrumentit, e di. Mendoj që edhe kjo është një gjë që mund të ndryshojë më pas. Të shpresoj. Ja të kyshoj me djalin dhe vajzën në Mosgabë. Po, kjo ishte një përvjetor, edhe ishte ideja e vajzës apo e mondës, duke di që zakonisht jemi gjithë një të katërt, po në këtë rast duket një ishte tamam ishte ardhja e 3 vjetëve përpara. Me rastin e një përvjetorit të teftës që bësh edhe na duesh një fotografi e tjilë. E këtu jam me vajzën, me të utën në mesë edhe me gentin. Tre vjetë shkuar është kjo, e vonë. Këtu jemi të katër. Pra, një ditë lindje, këtë bëjmë, do më thënjë, se fëmijët tanë jetojnë larkë nesh, që nga dita e parë që kemi mbritur në Anglia, asë njësë kemi jetuar, e këto janë momentet që jemi bashkë. Kërë mblidhim për në një datë lindje, të u të vjen nga Manchesteri, gendin në këtë rast të këtë ardhë nga Londra, neve,
jemi atje për dhe monda lëviz vazhdimisht me orkestrën e baletit që ka. Kështu që ky është një moment që rallëshemi. Mund t'i pyes se si jeni njohur me bashkëshorten? Se jo. Si shumica e rasteve, dhe vëdhej pedagog, nxënës, ajo ishte dhe talentuar, kështu që të thosha ishte talenti, forca e talentit që më të rojë që shumë. Pra këtë dashuroni më shumë tek bashkëshorte e jo? Ato janë, sigurisht, gjitha së bashku, po ishte forcë, kur talentin violinistik, apo qëfar do dojë talentin, gjithë një e kam vlerësuar shumë. Do më thënë që ti biesh bukur një instrumenti, për këtë rasë violinës, do më thënë, me një intuit, me një sens këshu, frazë, me një këtë tila cilësira kështë e monda dhe... Duke qënë dhe vetë muzikant, duke qënë dhe jo aqë aftë, do më thënë, unë për të bërë aqë bukurse, këshu vjen këto punë në njerë. Po për fëmijët më të regonën ditë që ka më shumë? Fëmijët? Ne i fusim fëmijët të tërë për muzikë. Këshu ishtë atërë, dhe më thënë që... Mjaftë të raste. Edhe rastë të tëjë, më thani që ndërpres, po... është një sakrificë e madhe, një instrument, apo... Edhe vetë muzika është sakrificë shumë e madhe. është sakrificë, po... Ja pra që e mendojmë njërë pak pragmatiste këtë punë. Mendojmë që e kemi pianon në shtëpi, dim vetë nga muzikë, kemi ca libra muzike. Nesë pra se kur të mbarojnë, do t'i themi këtia, do t'i themi ati që të zgjerë këtë vënd, apo këtë ju, si që janë këtë gjëra, dhe më thënë. Me gjithse vërre që dhe ndej, është kjo tradit, doktorat, duan zakonisht fëmijët e tyre, të ketë së paku një njeri doktor, në Angli është kjo njerë. Këshu në këtë të dim, dhe më thënë, te utën e futën për piano, ajo shkëmbeu, nuk e deshte atë punë, shumë e mundushme. Këtu s'kishte për ta mbase, po atje, mbase edhe këtu, nuk e disë si vjenë në njerë jetë, po atje këtheu për kanto, ta shqie është. Genti filloj ashtu si, jo si shumë seriozisht, do më thërë, po ja që i njëti shumë violina. Edhe i është bërë një armë e fuqishme, do më thërë, ta shqie sa për kam baruar shkollën dhe ka gjithë rëpunë, kështu që është bukur dhe këtë rast. Për juve, zoti Koço, ka qenë merë një moment mirëndësishëm, fëminia apo adoleshenca, juaj? Janë të dyja momente ku njeriu fillon dhe zhvillohet. Të dyja kanë qenë të vështira për mua. Them të drejtë, më thënë, njerë, fëminia kam bresa, dhe më thënë, them që gogjafshti. Kam patu një miku në miki prindrëve, për që unë jetonja me mikët e prindrëve, shkonja vazhdimisht e merrja me Sokrat Mio në Korçë, ai më thoshte që në qoftë se gjysma e parë e jetës të shkon keq, gjysma e dytë do të shkojë mirë. Qoftë se edhe e kundërta. Tashi duket një sofizëm kaq i thjeshtë, kaq i ke parti që e kanë vënë re në shumë raste një gjë të tillë, domethënë. Kështu që në këtë drejtim adoleshenca, fëminia, adoleshenca, ashtu të mundim, kanë qenë familjare nga ato që kisha unë, dhe më thënë, thjesht në rrethanat e mija, po dhe të shoqëris me mundim të mathë dhe me kështu, kështu e mbaj mëndë, kurse pjesa tjetër e jetës, që nga momentë mbase që mora me dirigjim, duke shtuar dhe këtë periudhë të fundit, këtë e, dhe më thënë, është më ndjeme i sigurt. Pra momentalisht të jeni i lumëtur? Tashi, nocioni lumëtëris, ju e dini edhe ju vetë që ma bëni këtë pytje, e dini sa fështirë është i përgjigjë, pytje të thuash jam i lumë, të jam, si thuash, kam arritu një pikë që jam i knaqër me këtë që kam arritu, dhe gëzojmë, do më thënë, që fëmit janë rritur, qëlimi që për të vajtur në Angli u justifikua, se kjo ishë gjithë punë, me ndoti, ata mund të mos ishin marrë me këtë punë, këtë ju marrë dhe me drogë, qëfar s'ka, do më thënë, ndej, ata e bënë, janë t'interesuar shumë për këtë zanat, duke që kjo mision shkojmë varë, grua e punon shumë, unë vetë dojë mos edhe unë punoj. S'kam pëse të mos jemi knaqër në fundë furit që duhet presë nga kjo jetë, më thënë, kajtë sa që është bukë. Po fatë lumë ndiheni? Fatë lumë. Në ka shëqyruar fati? Unë nuk besoj në fatë, unë vetë. Në më thënë, unë mendoj që çdo gjë duhet arritur
me duhet ta ndikësh fatin, themi në çdo çast. Bile edhe po të erdhë ndonjëherë fati ta zëm ku diun një gjë e madhe shumë, para apo një tjetër, nuk di si ti shfrytëzosh nëse nuk di ta ndjekësh, nuk di të mundohesh domethënë për të arritur atë që do. Kështu që fati është, nuk e di, një lotari, jo nuk të shkoja për atë. Për çfarë ndjeheni më i sigurt? Çfarë jep siguri të plotë sot? Bindjet e mia. Kam bindje nga ndonjëherë edhe fëmijët më thonë që po s'të doli e jotja, domethënë ashtu. Domethënë kam kaq shumë ato bindje të mia se e ndjej që her pas here ato nuk shkojnë nga ndonjëherë me realitetin, domethënë, por kjo më jep siguri, domethënë për çdo gjë nuk hezitoj, nuk kam kështu ekuivoke, s'ka. Dojmos në momente të caktuar, në momente udhkryqesh, në momente tranzicioni, në momente, domethënë ka çdo njeri, po prapë se prapë me bindje, domethënë ajo më jep siguri shumë. Deri tani mos gaboj, kuptova që nuk jeni supersticioz, vetëm jo, jeni pak sa kokë fort ndoshta. Jam kokë fort, domethënë unë do desha që t'ja bëja qefin vetes, do desha ta quaja jam shumë këngulës në bindjet e mia. Do më thënë, dua që të arri atë që të ashtu. Në këshu i kam bërë gjerat në jetë, do më thënë, gjithë një, duke këngullur, duke ashtu. Masë, ka pak këfërci, duhet këtë. Po liria sa e rëndësishme është për ju? Gjithë shka, liria shumë gje e madhe. Shumë gje e madhe. Për çka ndjeheni më i lirë? Atje ndjehe më i lirë se këtu. Për cilën arsye? Nuk e di, këtu jep dashur për dashur je rob i disa marrëdhënieve, i disa me njerëz. Për të arritur një gjë, për të bërë diçka, duhet patjetër ta kesh mirë me njerin. Akoma vepron një, akoma ka nga e kaluara, domethënë, sigurisht është bërë një revolucion i madh, domethënë, në çlimin e njeriu, po akoma ka, kurse atje liria është një gjë shumë e natyrshme, domethënë, iliria, iniciativa personale, iniciativa private, e ndjen, për shumë, unë e di kur duhet shkoj, kur duhet shkoj në universitet, që punë, që detyrime kam, e njën tjetë në janë, edhe çdo gjë që marë për si për është ajo imja, këtu është më ndryshë. Jeni të rëmbër ndo njërë nga jeta, ka patu ndo një moment? Në momentet si të thuash, kur kam kaluar nga një moment në tjetin, momentet e fëminis kanë qenë më të vështira, ato do të thosha. Edhe në moment, edhe momenti i parë në Angli, do e mos trembur. Është, në basë, nuk e di, është tamam fjala që kam hezituar, më shumë kanë qenë, kështu dhe. Ajo bindja ime ka qenë e lëkundur, këtë dua të them, në qofë se unë jam, dhe më thënë, këm gullës në të bindet, në këto raste ka qenë këshu, ma si një lojtë trambje, nuk e di. Në përgjithësi jeni optimist apo pesimist? Pa dyshim optimist, pa dyshim. Me kalimin e viteve, kam përshtypjen që një, jo kam përshtypjen, po kështu është, njëri ndryshon. Bëhet më shumë vetë vetja, apo e kundërta e kësaj, i përshtatë më shumë rrethanave të tjerëve? Këtu i përshtatëm rrethanave, ande jam vetë vetja. Nëse ka patu ndë një rast kur keni zhgënjur dikë, si keni reaguar, qëfar keni bërë? Nuk do desha të zhgënjur dikë, ta kemë bërë padashje, në përgjësi, ka ndodhur me një kolegun tim, muzikant, kompozitor, a ju ka ngelur zhgënjur nga unë, dhe unë, vërtet, edhe sot e kësaj dite, nuk e di arsyen, përse, ku shë di, janë ca marrëdhënie nga në njerë që pa dashur mund të zhgënjesh tjetrin, në më thënë, këshu është jeta, në më thënë, po ta di ta mamë, fjalla vjen, arsyen, se e kam zhgënjur, do t'i kërkonja falje, do t'i kërkonja pardon, dhe i thësha, po, në më thënë, ka moment, po që ta bësh me dashje, ta, them që nuk e kam të prirje. Nuk keni tentuar ta kuptoni se përse kam betur i zhgënjur? Po, përpoqa, po... Apo është përthuaj se për mundu kam? Jo, duke të ishte kaqë shumë e...
saqë ja kështu. S'ka mundur dot, jo, s'kam çfarë dot më tutje, jo. Po. Po kur ju kanë zgënjur juve? Çfarë keni bërë? A. Kur më kanë zgënjur, them drejtim jam reagoj, domethënë, nuk kam atë gjakftotësinë ose atë që duhet këtë njeriu. Anglezët e kanë shumë, thotë kur të ndodhë në një moment që ti zhgënjesh edhe ka pëfti, thonë, të pish një gotë qaj, një kupë qaj, do më thënë, të kesh kotë që të sosh, do më thënë, unë që kur reagoj, në atë kuptim, do më thënë, që them fjallën, ashtu bile, bile, gati, gati jam edhe, këtë unë të manjë, deri sa që të sosh, dhe pasaj, truri bënd të sajnë e një, po, e, jam pak i, dituar. Ç'është mirënjohja për ju? Gjithçka. Mendoj që është virtyti më i bukur që duhet të ketë një. Unë mendoj që kushdo që më ka bërë mirë në jetë, më ka ndihmuar një ditë, jam përpjekur me çdo mundësi për ta kthyer, për të me edhe nuk e di një këtë gjë që edhe në Angli e pas kërkan këtë gjë, domethënë që kur tjetri të bëjë një nder, ti do t'ja kthesh, a e të thotë jo, jo. Ti mos ma këthema, a këtheja dikuj tjetër. Se shte thënë, do më thënë, po mua, që unë të ndimova aty me shtëpi, me para, me zanat, me këtë gjënë si. Ti këtë gjë vazhdoj me dikë tjetër, po e bërë me dikë tjetër, vazhdojnaj. Do më thënë, mirënjohja është vërtet gjë e madhe, shumë gjë e bukur shumë. Po një premtim i bërë? Duhet mbajtur me dojë mos. Ju keni mbajtur gjithmonë? Them që po, them që po, të ashti kujtesa e lbete, them që po, mundohem t'i mbajë. Ju mendoni se në familje ka një rol më kryesor të paktën tek fëmijët, nëna apo babai? Si ka ndodhur me familjen tuaj? Më duket sikur ne i ndam rolet që në fillim. Nëna, mora kujdes shumë për fëmijët, për gram, për të pirë, për shëndetin, për atje. Unë për këto anët e tjera, për shkollat, vajtja, në më thënë, koncertet e njërën tjetërën, anë intelektuale, të themi këshu njërën tjetërën, kështu më duke që... Po nëna, ta shti, në periudën e tjetër, pa dyshim është shumë të tepër në kontrolin e nënës, sa të babajtë. Qëfar do të lërsonit më shumë në jetën të uaj dhe, a do të korrigjonë në të qka nëse do të jepe mundësia të abonit të? Në jetën ti me që do të lërsonja më shumë, nga krim të... nga puna ime? Nga të doni, mund të zidni. Më tepër jam interesuar në atë sferë që nuk ka të bëjmë e profesionë, pra në familje, në të këmishë. Po, do desha që të gëzonja lumë të rinë familjarë, do me thënë me fëmijët, me kështu, se këto mendimet dhe mentaliteti pak kohorë, është kështu se cili bënd të ti e në kuptonë, shkona në dedja, se majdë. Familja është gjithë shka për mua. Unë e ndjej shumë këte, kam nevoj për atë që duket nga mos pasja, kam nga kjo, kjo boshlëk, kam dashu që edhe ta shi, ditë lindjet, njërën atmosfera duhet jetet mimë. Nënë se, her pasherë une, dhe mund të aprish atmosferën, po në principe duhet në parim e duhet një jetë të tjilë. Cila është zhurma që ju nuk pëlqeni? Që ju bezdis? Oh, janë këto të insekteve, një... Miskonja do thonja është me të mesh, me miza, miskonja, krimbi që bën gërës në njerë, në njerë. Po tingulli që ju pëlqenë më shumë? Zëri njerëzor, më pëlqenë shumë. Po udhëtimet ju pëlqenë? Më pëlqenë, tashin këtë mosh, po. Qëfar rol luajnë udhëtimet tek ju? O, atë që se më mësonë, ne ishim mësuar të mësojmë, në më thënë dhe përmjetë, ku e di unë, literaturës, të thënave, se nuk uftojmë, së talentën njëri të uftojmë, të uftojmë. Ta shti, uftojmë, të në të je dhe është gjë e madhe shumë, shumë gjera që ati informacion që ti do të meri në përmjet tash librave, ku e di unë si, ta shti e merë për së gjallë, i takon njerës, i takon kulturat ndryshme, mundësit janë, gjë e madhe shumë, më përqenë shumë, uftimet shkurte janë shumë të gjallë. Ora, për rreth 3 minuta do të shënoj një pas mesnate. Ndërkohë që unë ju ftoj të zhvillojmë së bashku në këto momente disa nga pyetjet e pyetësorit Marcel Proust. Së pari, për cilat gjëra ju ndjeni veten më shumë tolerant?
Them në atë që do t'i jap një tjetrit, atë që do m'pëlqente ta bëja vetë, po do t'i jap një kënaqësi tjetër personi, që ai të bënte, të ndjeshe i kënaqur, apo i lumtur, me atë gjë që do mund ta bëja unë. Them që toleranca në këtë radh do t'a gëzonte atë tjetrin. Cilin do të përcaktoni këtu si gjendje më të varfër shpirtërore për ju? Kur thot njëri ju s'di ç'të bëj, kur unë nuk them që nuk kam patur momente kështu që nuk kam, mund të kem patur, por do të thënë që mos di ç'të bëj, do të thënë. Gjithnjë ka vizioni shumë i rëndësishëm, gjithnjë lart pamësia duhet bërë gjithnjë, gjithnjë duhet të kesh ç'të bësh. Cilësit që adhuroni më shumë tek një femër? Feminizmin. Virtyti juaj i preferuar? Virtyti... Atë që thamë, folëm dhe i të ashti, në më thënë, mirënjohja, pa dyshi, mirënjohja është që e më e madhe. Po të këmi që tuaj, qëfar ka më shumë vlerë, qëfar vlerëson më shumë? Dhe një marje, bashkë pisedimi, dhe një marje, në më thënë, ato, tërkohën, më shumë se sa, se çdo gjë tjetër do të thosh, do të thosha. Cilë është defekti juaj kryesor? Më mbetet hatri shpejt. Mbetet hatri. Më mbetet... Ju kalon me kalimin e kohës apo vazhdon? E di tash si defekt e mundohem që mos më mbeti, domethënë, po nga një fjalë, fjala më bën shumë më shumë se sa gjesti, po të midis këtyre gjëra. Një fjalë e adresuar më iriton për momentin, kështu. Pastaj, domethënë, do të mos njeriu bën atë gjë thotë. Haroje këtë gjë, bëhet sikur se dëgjova e tjerë e tjerë. Cili është dirigjenti juaj i preferuar? Janë disa, po do... Që s'është tamam dirigjent, po që është shumë i preferuar, është Leonard Bernstein. Po kompozitori juaj i preferuar? Mozart. Piktori, ose piktorët? Si periud, gjithnjë më ka pëlqyer dhe duket se kalova, më ka pëlqyer impresionizmi francez, Degas, Renoir, Monet, Manet. Cila është motoja juaj? Në jetë, mund të duket një çik qesharake kështu, po të punoj për Shqipëri, për vendin tim. Mund të tingëlloj, e di që tingëlloj një çik si, po vërtet, a ky është motoja, të bëj diçka sa të jetë e mundur për këtë vend, gjithçka për këtë vend. Unë e di që i vazhdoni të keni mendin tek Shqipëria, të punoni për Shqipërinë, por uroj vërtet që të ktheheni sa më shpejt. Edhe kështu siç po punoj, do të thënë nuk e pengon në këtë dorë. Do e mos, kthimi fizik ka vlerën e tij, do e mos, po edhe kështu vazhdimisht punoj edhe them me mendin tim se kam punuar më shumë kështu se sa do kisha punuar për të kisha qenë këtu. Cili është argumenti që ju pëlqen, mbi të cilin ju pëlqen më shumë të flisni në ambiente shoqërore apo në këtë familjare? E rëndësishme është të ketë humor. Pëlqen humor? Humori më pëlqen, do më thë atmosfera të jetë këshu një dhe mos jetë edhe gjithë të lloj temë, politik, apo letrare, apo thashe theme, apo kuedionësit, gjithë atë kenë atë bazë në humor, do më thënë që një marrëdhënie e këndshme. Di që po punoni momentalisht për një tjetër koncert, pra për një tjetër aktivitet kulturor, që më keni thënë se e keni shumë për zemër. E kam për zemër sepse vajza ime për herë të parë merr pjesë në këtë koncert, do të marr pjesë në këtë koncert dhe bën ekspozimin e parë, themi zyrtar, thonë se sepse ka qenë para 3 vjetësh këtu po një koncert familjar ashtu. Kurse tashti me orkestrën e radios shumë prestigjioze është, domethënë fakti drejtoria e televizionit ma vuri në dispozicion domethënë orkestrën për të kënduar dhe ajo, kështu që është moment vërtet i bukur shumë. Ju uroj suksese. Shumë faleminderit. Me këtë aktivitet që do të jetë vetëm pas pak ditësh, mos gabon. Pas pak ditë po, është javën tjetër, do të thonë sot është e hënë, është martën që vjen, është martën që vjen, data 23 dhe duhet shumë punë, të punoj shumë. Do të kërkoja një favor. Lutem. Në mbyllje të dëshiroja shumë që të na interpretonit një pjesë të vogël në violin, një nga këngët e Tefta Tashko Koçës, atë që ju preferoni. Po, një dy nga këto që luajta ishin ato. Një tjetër, atë që ju preferoni më shumë.
Që keni me për zemër? Ska gjë, po, kjo violin. Po, pa i bje, dhe njerë, mase, qeli ju më lule. Unë thash që, a ishë variant i Antoniut, variant i Antoniut që mundova. Ta shi, variant i Teftës kishe për gjënë. Pak procedurë të kitur. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Kam dhe një pyetje, një tjetër kuriozitet. Ndjen që jeni shumë detar, pra që doni shumë Shqipërinë. Mund të tingëlloj një çik si kështu se tjetri të thotë, po nëse do hajde këtu, thotë Shqipëria ndej, domethënë. Nëse ka të lidhë me shumë gjëra që me shumë gjëra dhe kjo është vërtet kjo, kështu është. Megjithatë, largimi nga Adeu ju ka bërë që ta doni më shumë Shqipërinë apo gjithmonë jeni dashur kaq shumë? Jo, andej nostalgia është më e madhe. Këtu vinë forcon dashurinë. Po, kur vi këtu vi me ashtu edhe pak nga pak e fillon të shkrehet, domethënë, edhe më pak në momentin që largohen për si thua, humbet pak atë dashurinë e madhe. Atje pas e fillon akumulon edhe dashur. Po, ndihmon shumë për mendimet. Domethënë, ajo dashuri bën që të shkruash, bën që të... edhe un kam disa projekte për shkruajtur, kështu që ati është kryet më kollaj në basë në këtë drejtim emocional. Dhe sa, nuk e di. Që, tjesh, tjallë më kohës. Atërë, për fatke që është momenti mbyllës e emisionit Blue, po duke unisu nga fakti që shumë artist, por edhe personat tjerë, pra të profesionave të ndryshme, largohen nga Shqipëria, sidomos edhe të rinj. Cili do t'ishtë në mesajë juaj për publikun e gjërë që po në ndjek dhe një mënyrë për të thënë atyre në atë të mirë? Nuk e di si mund të tingëlloj, do më thënë edhe, unë them që emigracioni në tërsin nuk është fatkeqësi. Njerëzit ka nevoj, Shqipëria ka qenë vëndin mbyllur, shumë mbyllur, jo 50 vjetë, 550 vjetë, mbyllur dhe dalja, lëvizja është gjë e mirë. Nëse të thehen është gjë e mirë. Jo, lëvizja në përgjithësi është gjë e mirë. Njerëzit do kulturojnë, do punojnë, do profesionet ndryshme, veçanërisht muzikantë. Tashti, ai që e ndjen që duhet të kthehet dhe që të shërbejë në vendin, të kontribuojë në vendin e tij, aq më mirë. Unë jam ndër këta. Të tjerë mendojnë që duan të zhvillojnë jetën atje. S'ke që bën kësaj, por nuk e ndalon dot këtë gjë. Duhet këtu të bëhet atmosfera e tillë në mënyrë që ta thrasësh jetën, ta bën. Kjo duhet të jetë kryesorja. Ju falenderoj shumë që sonte të ishit me ne këtu në TV Klan, drejt për së drejti. Ju mbajtëm vonë dhe di që nesër keni një agent të ngarkuar. Sot keni një agent të ngarkuar. Ju uroj suksese. Faleminderit. Dhe gjithë të mirat. Faleminderit. Shumë faleminderit për ftesën që më bëtë. Faleminderit që privilegj për mua të jam këtu midis jush. Ishte kënaqësi dhe ndër për ne. Të nderuar teleshikues, ju falenderoj dhe juve që qëndruat me ne deri në këtë orë të vonë dhe ju le takim të ditën e ardhshme, si gjithmonë në TV Klan, si gjithmonë në Blu. Natë të mirë. Faleminderit.